Alda Bardhyli, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Faleminderit që pranove ftesën e dashur. Faleminderit juve. Unë përpara se të bëjmë atë diskutimin sa i takon dy fondeve që mua më duken shumë interesant që keni hapur, për të gjithë ata që mbase nuk e din, Alda, çfarë është qendra kombëtare e librit të leximit? Dim që atëri qendra kombëtare e librit të leximit është një institucion i ri dedikuar librit në vend. Besoj që hapja e saj ka qenë lajmi më i bukur për librin dhe kulturën shqiptare vitin e fundit. Qëllimi i qendrës është të ndihmojë të gjithë procesin e librit në vend, të ndihmojë shkrimtarët, prodhuesit, autorët, por edhe tregun e librit të kthehet në një lloj regulatori për të përket librit në vend. Në fakt, me këtë lajm, mendoj që Shqipëria i bashkohet vendeve që për vitesh kanë një institucion dedikuar librit, dhe vendet që kanë një institucion dedikuar librit, sigurisht që janë vendet që shohin drejt të ardhmes, pasi ne mund ta zgjatojmë të ardhmen vetëm duke u pushtuar dhe duke menaxhuar më së miri librin. E vërtet, e vërtet. Mirë, në fakt, unë di që ky institucion nuk ka shumë që ka lindur, nëse mund ta quaj të tillë. Ka vetëm një vit që është hapur, apo jo? Qendra ka vetëm disa muaj që është hapur, nuk e kemi vëzhgjuar ende vitin, edhe mua më vjen keq që hapja e saj qëlloi edhe me këto kohë të vështira të pandemisë, por besoj që pavarësisht pandemisë, rruga dhe procesi jonë në shërbim të librit ka nisur. Në fakt, libri prej vitesh ndodhet në një sfidë, dhe kjo tregon edhe qasje ndoshta më të fortë që qendra duhet të ketë për të përket rolit të saj në tregun e librit në vend. E kuptoj. Dhe si po shkon, si po vijon, si po ecën puna në këtë qendër? Puna po ecën mirë, neve sapo kemi nisur të bëjmë, sapo kemi hapur zyrat tona në mënyrë që duke shpresuar që kjo hapësirë e rëndësishme që neve kemi sjellur diku në qendër të Tiranës të kthehet në një hapësirë të rëndësishme komunikimi përmes librit, pasi institucioni nuk do të jetë një institucion i cili do të arkëtoj politika në shërbim të librit edhe të kulturës shqipe, po do të jetë dhe një institucion i cili të kthehet në një formë dialogu për librin në vend, ku të ketë evente të rëndësishme kushtuar librit, të jetë një pikë hapësire apo komunikimi për gjithë botën e librit, për njerëzit e kësaj fushe, por edhe të ketë kajda të këmbin e sajtë dhe kemi këmbin e lexuesve për të gjithë ata që duan edhe të vinë edhe të marrin libra në qendrën kombëtare të librit dhe leximit apo të ulen edhe të vizitojnë atë. Ky është një lajm shumë i bibliotekës sot. Po. Ky është një lajm shumë i rëndësishëm për dëgjuesit tan. Kështu që ta nënvizojmë. Edhe më vjen keq se nuk e dëgjoj mirë. Më dëgjon tani? Po tani po. Po thoja që ajo që sa po ceke, sa i takon të gjithë njerëzve që duan të vinë të lexojnë në këtë qendër, kështu që një informacion më të detajuar dhe unë kam përshtypjen që ja vlen për të nënvizuar kjo gjë. Sigurisht që tani kushtet e hapësira që neve të kemi të pranishëm më shumë njerëz atë lexues në qendrën kombëtare të librit dhe leximit është pak e pamundur, është pak e limituar për shkak të kushteve të krijuara nga COVID-19, por për të gjithë ata që duan në një moment të dytë dhe mund të vazhdon librat në qendrën tonë, pasi specialistë të parë të librit janë shumë të gatshëm të japin librat që ata kërkojnë, pasi ne kërkojmë se Të gjithë në ujë të rëndësishë në komunikimin e lexuesit, duke e shumë të atyre, dhe të jo që të gjithë të mes librit, që për duke e razua e gjithëja, është një gjithë i bukur në të gjithë të lexuesit. Në e kuptoj. Mirë, Alda, për të patur një ide më konkrete, që farë loj e librash keni, ose mund të marrin të gjithë ata që mbase janë interesuar? Biblioteka jonë është një bibliotekë e re, por aty kemi libra të klasikëve, sigurisht që unë të konceptoj dot një bibliotekë pa klasikët, janë libra të drejtoresha të bashkëve të shqipe, sidomos libra të karakterit historisë, sigurisht, por edhe libra të karakterit politikë, pasi vitet e fundit, edhe si të gjini dhe temë, në që me lëvruar në publikësikën shqiptare e shpaseruar, dhe shpjesë të bibliotekës tonë.
E kuptoj. Mirë, sa i takon grup moshës, kam përshtypjen që duhet të japin dhe informacion sa i takon kësaj pyetje. Grup mosha, cili mund të bëhet pjesë, cili mund të vi, cili është dokumentacioni që mund të paraqesë për të marrë një libër në qendrën tuaj? Dokumentacioni që mund të sjellë është një kart identiteti dhe më pas raporti me librin më shumë ose raport besimi, kështu që ne kemi konceptuar vërin hapin e bibliotekës sonë ndaj lexuesit më shumë si një raport leximi, por duke folur për projekte konkrete që qendra ka bërë në muajin në muajet e pasaj të parë, sepse unë kam që ka vetëm ne kemi vetëm pak muaj në muajin qërësor, të anë muajin në stilën doveni, a kemi dedikuar e literësit për të mi, kemi atë në një fond, i cili kërkon të mbështet autorët e rinjë që shkruaj në këtë gjini të literësit, pasi si në e din që vitet e fundit ka një kjetë autorëve dhe kësa gjini e të literësit të dhe temi që shumë të bukur edhe ka pasu një impact të rëndësishëm në jetën letrare të vëndit. Sigurisht që vini si fondi është të frimëzër në autorët e rinjë që të shkruaj në sa në shumë në literësit për fëmijë. Po këtu të gjithë gjithë muaj, faqet tona në Instagram, në Facebook, janë mbushur me debate, me video, me reflektime mbi rëndësinë që ka leximi tek fëmijët, duke lidhur fort të fakt me edukimin, se kur flasim për edukimin edhe për leximin, sigurisht që edukimi fillon që në moshat e vogla, ndaj është shumë e rëndësishme që ta shohim me përparësi leximin e librave tek fëmijët, pasi vetëm duke lexuar dhe duke i afruar të mija tek libri, neve do të kemi dhe da kemi më të letë komunikimin me brezi në arson, pasi do të jetë sigurisht me brezi më i denjë dhe më i mirë. E vërtet, në fakt është dhe një fund tjetër që ju keni hapur, apër jo, që i përket po, përkëthimin nga Shqipja në gjutë të huaj. Në gjutë të huaj, u më ndonë që një nga prioritetet e qendrës kontare të gjutë dhe leximit, do të jetë bërja sa më shumë e pranishme e kulturës shqipe në gjuhë dhe në kultura të tjera, sigurisht në shërbim të këtij qëllimi, ne do të kemi hapur dhe fondin e përkthimit me shqipja në gjuhë të tjera, çka do të thotë që neve japim një mbështetje të vogël e themi apo simbolike financiare votuesve të huaj të cilët kanë sjellur të do kanë përgjithur autorët shqiptarë të të përkthyer në gjuhët e tyre. Besoj që ky është një fond i rëndësishëm, por për te i fundit, që nga komptare i libit e leximit, ka një për një sërë koperima e së ndërë komptare, s'ka do të që për mes këtyre koperimeve, neve do t'ja hapim mundësi autorëve, shqiptarë, skriptarëve, botuzve, poetëve, studiusve, eseistëve, që të jenë më shumë të pranishëm në eventet të ndryshme ndërë komptare, se dhe mos të eventet të ndërë komptare që janë tek shqinja tana apo në rajon, pasi komunikimi për mes kulturave është një komunikim rëndësishëm, i cili duhet të marrë më shumë jetë dhe duhet të japë më shumë mundësi autorëve shqiptarë të integrohen apo të njihen në këto trejtë dhe të mëzali të temi libri. Në fakt, mua më pëlqen ta quaj si një urë të jetë interesante lidhje mes botuesve, shkrimtarëve shqiptarë me ato të huaj, kështu që është një hap i mirë që bëhet në këtë këndë vështrim, kam përshtypjen. E ndërkohë si po vijojnë bashkëpunimet? I do të ndjesë të me zhjo gjarë, duke gjithë të e kemi këtë të si të mëgjesë. Po thoja që është një ur lidhëse mi disbotuesve, shkrimtarve, shqiptarë me ato të huaj. Po, sigurisht. Ndërsa sa i takon për momentin që flasim, a keni bashkëpunime, si po shkojnë bashkëpunimet? Nuk e dëgjova pyetjen, nuk e ndjes. Për bashkëpunimet e kam fjalën. Bashkëpunimet me institucionet e tuaja, besoj që këtu ishte pyetja, ne i kemi nisur tash qendra kombëtare e librit të leximit është një institucion i ri, kështu që vendosja e urave të komunikimit me institucionet homologe që ne kemi në botë është shumë e rëndësishme, sidomos me ata që kemi më afër, duke filluar me Italinë, cila ka një qendër të rëndësishme kombëtare libri dhe cila ka një rol shumë të rëndësishme në rajon, me Greqinë, me Kroatinë. Unë vetëm dy muaj më parë isha në Francë, në qendër kombëtare të librit franceze për të parë një dialog komunikimi dhe për të parë sa më shumë aktivitete mundësive që
Kjo qendër mund të sillte për kulturën edhe për librin shqip. Ne jemi në fazë para të krijimit, por beson që hapja ndaj botës është shumë e rëndësishme, pasi vetëm shumëve mund të gjejmë për të mundësive tona, mund të gjejmë mundësi të tjera komunikimi që do të shërbenin alkoholit edhe librit shqip. E vërtet në fakt. Ndërkohë, mendon realisht që vetëm pjesa e librit do të mjaftonte që kultura jon pse jo të ishte në kryefjalë? Është pak e vështirë kam vështirë. Vetëm kultura është një e tërë dhe kur flasim për kulturën zakonisht edhe shpesh na vjen menjëherë mendja tek libri, për fakt kultura jon për me librit sot qëndron mbi kulturave të mëdha, kam parasysh këtu veta të kadares që janë të kthyer në gjuhë të rëndësishme të botës, dhe sa herë që flitet për çmimin Nobel, flitet edhe për letërsinë shqipe. Kështu që letërsia shqipe për mes librit ka arritur të jetë pjesë e domeneve të rëndësishme që bëhen botë për sa i përket librit. Por sigurisht e drejtë mirë që edhe artet famore apo kultura në të rësi, piktura, apo trashëgimia kulturore, disiplina të tjera të kulturës të jenë prezente në kultura të tjera, që për fat të mirë artistët shqiptarë, sidomos në artet famore apo në muzikë, kanë arritur në mënyrë të shohin në këto në nivele ndërkombëtare. Por sigurisht që puna e institucioneve është të japë më shumë mundësi të gjithë artistëve që të jenë pjesë e kompeticioneve apo të jenë të pranishëm më të tjera. E kuptoj. Elda, një pyetje të fundit kam unë kështu nga ato pyetjet e sinqerta fare. A mendon që ne Shqipëria, shqiptarët e kemi kthyer në kulturë pjesën e të lexuarit dhe si e shikon grup moshën e re? Moshën e re, pse jo adoleshencë? Të lutem edhe një herë ndjes. Nuk e di pse kemi këtë problem teknik. Gjithsesi më dëgjon tani? Po tani më duket po. Po them që sa e kanë pse jo kulturë shqiptarët në këmbë vështrimin tënd gjithmonë pjesën e të lexuarit, si e shikon grup moshën e re përballë librit? Më vjen keq të konstatoj që sidomos grup mosha e re gjithmonë nuk ka të njëjtën me librin. Pikërisht për këtë arsye, qendra kombëtare e librit dhe leximit të mbund që ka e rëndësishëm është leximi që në moshat e hershme, pasi vetëm kështu ne mund kemi të rinj apo breza të tërë të kultivuar më vonë, dhe raportet e një shoqëri apo shkrimi një shoqëri sigurisht varet edhe nga raporti i saj me librin. Kështu që kjo është leximi është një fusha, është një gjendje imediate mendore shoqërisë e gjithë shoqërive në përgjithësi, jo vetëm në shoqërisë. Duhet të bëjmë më shumë në këtë drejtim. Unë mendoj që Shqipëria duhet të bashkangjitet vendeve që kanë edhe një ligj për sa i përket leximit, që do të thotë që të ketë politika të qarta të cilat do jo të mos ndisin leximin, por do ta bëjnë leximin pjesë permanente të zhvillimit të individit. Shpresoj që të arrijmë këtë gjë me punën tonë në vim, pasi mendoj që leximi është një hallk shumë e rëndësishme e zhvillimit të një shoqërie dhe të një vendi. E vërtet. Alda, kemi mbërthyer në fund të kësaj bisede, e vështirë pak për ty, nuk e di pse kemi këtë probleme teknike. Gjithsesi, mesazhi u përcoll tek të gjithë dëgjuesit tan, të lexojmë sepse libri është jetë, libri është kulturë, libri është gjithçka. Të falenderoj shumë dhe të uroj suksese. Faleminderit edhe juve, ditën e mbar. Gjithë të mira, ditën e mbar dhe për ty.